Zoti Kula thot se ka ardhur disa herë në selinë e Partisë Demokratike për të marrë apo për të parë këtë formular. Për këtë arsye, ne kemi ardhur pranë selisë së Partisë Demokratike për ta pyetur personalisht zotin Paloka nëse ky emër është apo jo në këtë listë formularësh. Zoti Paloka, si kalove? Ne jemi të emisionit fikstare. Mirë, si duket? Një informacion për një zotin Bujar Kula. Po. I cili pretendon që nuk ka firmosur këto formularë që ndodhen në zyrën tuaj. Po, di, po. Mund të shkojmë të verifikojmë. Tash i kam lënë takim me tjerun. Po mund të presim. Qofse doni më ardh, hajde. Po. Jo, meqense na është bërë edhe neftes publike që mund të verifikojmë. Ju kam bërë unë që investigimin ta bënit. Meqense edhe ti ke qenë gazetare ti investigimi. Zoti Bujar Kula pretendon që nuk ka firmosur. Kur të marroj punë me këta? Është telefonuar në zoti Sheaj dhe ka thënë që nuk ka firmosur këtë formular. Po, dakor. Kur të marroj punë me këta, hajde verifikoni atë. Ti presim këtu. Presim. Unë i verifikova dhe nuk ishte emri i zotit Bujar. Unë këtu jam. Jam kryetari i këshillit kombëtarier, nuk jam magazinier, po në këtë rast dhe zoti Çeaj ju vun në dispozicion gjithë materialet që janë dhe ai bëri verifikimet që ai i pat arsyesh. Jashtë asaj që kam detyrimin të them për t'ju sqaruar këtë detaj, se pse mund të ketë ndodhur kjo. Zoti Çeaj fillimisht kontrolloi formularët, pastaj telefonatat i ka bërë me listën e delegatëve që kishte ku kishte dhe numrat. Kjo mund të jetë një nga arsyet. Për më tepër duhet të sqarojeni me zotin Sheaj. Në formular nuk kanë numra telefoni. Formulari nuk përmban numrat e telefonit, kështu që nuk ka pas për t'i gjetë aty numrat e telefonit. Kishte listën e delegatëve të dy zonave të tij dhe nëpërmjet asaj liste, më aq sa un pas doan, nuk marr përsipër më tepër. Ai ka telefonuar të gjithë. Agrodhi, më aq sa pas un, kishte listë të ndarë të delegatëve. Edhe i mori me radhë. Unë i verifikova dhe nuk ishte emri i zotit Bujar. Unë këtu jam kryetari i këshillit kombëtarier, nuk jam magazinier, po në këtë rast dhe zoti Çeaj ju vun në dispozicion gjithë materialet që janë dhe ai bëri verifikimet që ai i pat arsyesh. Zoti Çeaj fillimisht kontrolloi formularët, pastaj telefonatat i ka bërë me listën e delegatëve që kishte ku kishte dhe numrat. Kjo mund të jetë një nga arsyet. Për më tepër duhet të sqarojeni me zotin Sheaj. Ka telefonuar të gjithë personat që rezultonin emrat te formular. Këtë nuk e di tash. Ashtu është shprehur në media që ka. Atëherë duhet të pyesni zotin Sheaj, jo mua. Verifikimet i ka bërë zoti Sheaj për 5 orë me radhë, bile nuk kam qenë as gjithë kohën zyrë për të qenë i sinqert, edhe kam lëvizur. Se si e ka bërë verifikimin, me çfarë ka bërë verifikimin për këtë pyesni zotin Sheaj. Unë di që i nxora dokumentacionin, ja vura në dispozicion. Kaq ka mundë si personi të cilit i kanë ngarkuar jashtë detyrave të veta në këtë moment vështirë për Partinë Demokratike edhe këtë më kanë shtu dhe i siklet më tepër. Dhe zonja Freskita ka deklaruar se është telefonuar dhe nga zoti Sheaj. Po është njëjta histori, pra çfarë do të them unë më tepër se kaq. Unë kaq di kaq po të them. Zonja Freskita ju thash ka bërë dhe një sapo merdi për herë të parë. Mbas 30 vjetësh jam PD dhe mbas 8 vjetësh i nën kryetari i partisë më solli një shkresë që ta firmos me protokoll, po kjo është ka funksionuar protokolli i Partisë Demokratike. Un kam marr shkresa, kam një mal me shkresa aty, s'kam firmosur ndonjëherë me protokoll, me thënë drejtën, po me që për herë të parë mora dhe un një shkresë dhe firmosa në protokoll. Kërkon të njëjtën gjë si zoti Bujar. Ka edhe ajo të njëjtën ankesë që më ka marrë telefon zoti Agron Sheaj dhe dua të verifikoj formularin. Për fat të verifikuar ti, megjithatë zonja, po ja them publikisht se nuk di ku t'ia kthej përgjigjen me protokoll, se nuk kam as adresë asgjë. Po mbase nëpërmjet jush, edhe ajo mund ta marri vesh që nuk e ka, nuk e ka. Në moment ju e verifikuat, po mbase zonja do ta verifikoj vetë. Alo, zoti Sheaj, si kaluat? Mirë, si jeni? Un jam Sokol Çobo, jam gazetari Topit, më saktësisht emisionit Fix Fare. Po.
Shko, vetëm një pyetje, se sa po dolëm nga zyra e Zotit Paloka. Në lidhje me këto firmat e kuvendit të datës 11 dhjetor, kemi një person, Zotin Bujar Kula, të cilën e keni telefonuar 2 ditë më parë. Për intervistë, dëgjoj. Jo për intervistë, vetëm për një verifikim, se dhe se na tha Zoti, sa na tha Zoti Paloka që këtë informacion vetëm mund të na jepni juve. Vetëm kaq, një pyetje. Për intervistë, dëgjoj. Po. Më shkruaj për intervistë, do t'jap intervistë. Jo vetëm një informacion nëse mundesh. Zoti Bujar Kula, keni telefonuar emrin. Emrin e keni pasur tek formulari, se nuk e gjetëm formularin. Më shkoj për intervistë, përshëndes. Gjithë të mirat. Pas kërkesës së deputetit, Fiks Fare i shkroi në disa mënyra, duke e pyetur për të dy formularat e delegatëve. Por, megjithëse na tha se do të jepte intervistë, zoti Agron Shehaj nuk dha asnjë shpjegim.